Lexim nga Apostoli i ditës, letra e parë drejtuar Korintianëve, kapitulli 15, vargjet 1-11. Edhe tani o vëllezër, ju tregoj ungjillin që ju ungjillëzova, të cilin edhe e morët, në të cilin edhe qëndroni. Me anë të tij edhe shpëtoni, po ta mbani atë siç ju ungjillëzova, veç në besuat më kotë. Sepse ju dhash më përpara atë që mora dhe unë, se Krishti vdiq për mëkatet tona sipas shkrimeve, dhe se u varros dhe u ngjall të tretën ditë sipas shkrimeve, e ju duk ke fajt, pastaj të 12-ve, pastaj ju duk më tepër se mbi 500 vëllezërve një herësh, prej të cilëve më të shumë të trojnë deri sot, por disa kanë fjetur, pastaj ju duk Jakovit, pastaj gjithë apostujve, edhe më në fund nga të gjithë më shfaq dhe mua, si një të dështuari, sepse unë jam më i vogli apostujve, dhe si jam i denjë të quajmë apostull, sepse përndoqa kishën e Perëndis. Po me hirin e Perëndis jam ai që jam, edhe hiri ati që është e kun nuk u bëj kot, por u mundova më tej për se ata të gjithë, dhe jo unë, po hiri e Perëndis që është bashkë me mua. Qoftë unë pra, qoftë ata, kështu predikojmë dhe kështu besuat. Lexim nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 6, vargjet 45-53. Edhe me një herë, detyrojnë nëzënzit e ti të hynë në lundër dhe të shkojnë më parë matanë në Betsaida, deri sa i të lëshon të turmën. Edhe si i lëshoj, shkoj në mal të lutet. Dhe kur u ngrys, lundra ishte në mes të detit, edhe ai vetëm mbi tokë. Edhe pa ata që pëmundoheshin në vozitje, sepse era ishte kundër tyre, edhe në rojen e katër të natës, vjen tek ata duke ecur mbi det, edhe donte t'i kalonte. Po ata, kur pan atë që po ecte mbi det, pandehen se ishte hije dhe bërtitën, sepse të gjithë e pan dhe u drodhën. Edhe me njëherë foli me ata e u thot atyre: "Kini guxim, jam unë, mos u friksoni." Edhe hipi tek ata në lundër, edhe era pushoi. Edhe me veten e tyre habiteshin fort tepër, edhe mahniteshin, sepse nuk e morën vesh nga bukët, sepse zemra e tyre ishte ngurtësuar. Edhe si ka përcyen detin, erdhën në tokën Gjenisaret dhe hodhën spirancën në liman.